kjötfabrika bitumit në hyrje të Rubikut. Vetëm 200 metra ose 300 metra larg zonës banore, siç e shihni. Një ku është duke ushtruar aktivitet. Ja dhe ndotja. Ja dhe mbetit e bitumit kjo pjesa zezë që derdhet në lumë. Por këtë janë disa herë banorët kanë bërë dërëndësime, por askush nuk e ka vënë ullin zjarr për ta. Kjo është situata e sotshme. Ju edhe mund ta dëgjoni nga këtu zhurmën e furrave. Gjithë thymi që shihni shkon tek zona banuar këtu.